Në Tropoj tek bashkëbisedimi me fermerët i kryeministrit Rama. Konkretisht me i kriju një drejtori i shërbimit teknik, që është e specializuar, që e një gështenj, që e një kultivar të gështenjës, e njef metodat se si ruhet, si ripërtrinjet, si trajtohet, se gështenja ka nevoj për një përmirësim rranjësorë. Këtë përmirësim rranjësorë duhet ta investojë shteti, sepse nuk mund ta bëjnë fermerët. Proceset e punë që ka nevoj gështenja janë proceset klasifikuame si proceset të shkallës më të lartë të vështirësisë fizike dhe të shkallës më të lartë të rrezikshmërisë për jetën e njerëzit. E kuptoj. Sepse duhet më im lartësit pemëve 20 e sa metra. Po tani do më marr më atë pemë do hypësh se po do hypësh. Ta shose do të dorëzohem e ta lëmë të ikun. Ktheni kokën e sheni ju që keni përballë sheni. Këto janë kultivarët për cilët flasun. Këto janë kultivarët tradicional, kultivarët autokton. Ato kështenja të reja që ju shenë ju çdo ditë, ato janë konvertuame në cungisë, ajo të nuk janë e ardhme e kështenjës tropujës. Qartë, jepe pak djalit. Ndërkohë që, me që u folë për gjitha qeverit, unë besoj që ne jemi qeveria që kemi bo ato që qeverit e tjera se kanë bo, duke i hapur rrugë shfrytëzimit gështenjës dhe marrjes së titujve të pronësisë mbi ato pjesë të asaj pasurie që i shfrytëzojnë njerëzit dhe që i takojnë njerëzve. Dhe natyrisht që pastaj kur vjen puna për t'i asistuar fermerët në raport me këto nevoja, ne këtu jemi, por gjëja që kjo nuk fillon nga shteti në këtë rast. Sepse ajo që